nga të regëm se del biosinë në Balkanë se... Me ju thua njerëzve që kom studiu jashtë. Qëfar më gjithë ekipë? E bugë. E bugë kja. E bugë kja. E bugë kja. A e pëse Bjëndina, kur del me jetë, në gjatë pon persë? Ba, ai bani flok bjon dhe tani të regon ma letë, në dhe i kofë të bilet. Jo, po të i të përdo. Ja, me fore, të janë, edhe unë i kom pjesë, u dhe kënë dhe pjau. Po, dhe pjau kanë zaj. Se vjetina kur dhe, që pan tërës. Po ti pas kënë gjërus. Jo, në... Për mos më dhitu. Qaj, sojnë zarrat ku të shojnë teshet, druk. Zarrat? Po, te, zarrat kur ti takojnë numrin te, qka i thojnë? Që këto... Binokët. Ty që kanë shtrengu rrëtë. Sa bëjmë pisa skalica, kërë shumë pizdrë. Qash qa skalica? Besë të kryje, sa do t'i mojë. Rëmojë. Të të dëmë. Qa skalicat kërë të shumë lëpizdrën? Qa lëpizdrën? Qa kërë të mamë? Lëpizdrën? Shive? Për një mamë! Që në kërë kremove? Qa e me së të një mamë? Dash një gazë bërë kërë që i kësë. E rëmojë, sa shumë. Rëmojë, sa shumë. Qa e? Pa, brejse. Po, qa ashtë? Kërë të shumë një lëpizdrë, rrugë. Tu e rrugës i shkel kerre, edhe njënën e shtyp krejt. Kërë në shtyp krejt? E shtyp njënën krejt, dhe atë më i pire shtyp. E, ju më të qëllu farë. E, a di një për shamë të ikon dhe akumore, njënën e ka shkridit dhe tjetë është shkritu kish. Fjallën dhe i njëmë. Edhe këto të shpejt atë tira. Bucit jam të prit një halot bucit. E, edhe një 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 maçin tesha. Po. Edhe shkon lava te pola. Lava te pola. Maçin tesha. A dina jo se kena aty se bilojm ditë. Ti u dosh me ta. Po kap me çto për diale. Po. Ata se po punonin për tesha, më se bëre tesha. Shkon me ble edhe shkon te shitë. Shkon te shitë, edhe i thatm fal. Sa bën që kjo lavatriçja, i thot ai m'fal, po nuk i shesin Bjëndina. Shkon kthej Bjëndina, e nxjerros flok ndruhet krejt. Shkon prapë se po lavatriçja e zgjan. Shuj tash. Edhe shkon apet, aty i thot më falj, thot, atë në ndrot, krej, thot, a bën, thot, me ble që t'lavatri që e më ka du, thot, më falj, po, nuk i shesin Bjëndina. Edhe janë njës këtu menu, a thu pëse, së përma shet, atë që shumë njofte, edhe në ndrot, apet, herën tjetër, bëhet si djallë. Shkon prapë, thot, më falj, thot, ko marë, thot, me ble që t'lavatri që, i thot, më falj, nuk i shesin Bjëndina. Thot, aja, që shumë njofte, bre që sa herë që i rrë, Po nuk është lavatrici, po është mikrovell. Ate e prishë se lanë fond në kështë që të dojnë. Se ka arre, se ka arre, se ka arre, majmë. Bëri s'kysh. I thot komandantit policis, i thot një policet, nga dhe që zba me shku ato në banatore, po dhe që shko dhe ti për mu, blim një do prezervativa. Jo, dhe kjo është e ka haberin. Asja ka... Bashkine market. Asja ka haberin sa asyqës. Jep një qinar dhe të veç gëta. Hen, kjo pa di të pashar. Qëllojnë dy qika të të lasdrume, të për të morë zanot, edhe një plak jashtë, dhe që e gjami. A mi jep, dhe do që shtu dhe prezervativa. Po, bro, sopi, dhe një është e komplet e ndorë. Dhe ta mi krejt. I thot, ajo që i ka njënë në një kësaj tjetërë, zote, pas ka njëtë me na hi policia rënë. E një në atë loka, thot, abe hodhës, abe një në përshpia marë stacionë. Qëtë në bjetën që shtë.